Se din. Se se din. I ka, ato që i ka, i ka shumë të forta. Po për shembull të unë i ka për mi 25 kongë. Për mi 25 kongë i ka. Hip hop. Plus që ka sene tjera, se punojmë shumë me Gjëra Lena. që si ka publikuar. Si ka publiku. A ka një album. Tekstet aty më pëlqejnë shumë. A ka një album që që atë më bu me apo tekstet, me janë ngu tekstet. Mind blow është ashtu truni shpërthan. Ka libër. Po. Ledri është, për arsyeja pse është on top, është se ka ditë qysh me lujt lojën. Ekipën e vetë e ka shumë fort. Kushtat e tregut. E, po, për shtatë të tregut. Dhe kjo është arsyeja që ai s'mundet mi qit, për shembull, ndoshta nuk ka qef mi qit ato këngë që i ka hip hop se më bu mi qit ato Është Atë bindje që Ledri është edhe ai është ashtu si gjithçka. si është në sken ose ai e jeton atë që është. Që ashtu është, e vërtet është. Atë bindje, atë feeling tjetër. Dhe unë e kam shumë që e pëlqej shumë muzikën. Gjigant është. Ka dhe të tjerë. Gjigant edhe i did, Po, i did unë atë e things. kam shumë qejf. I did kështu më ka bo shumë të mira. Shumë kërkesa në diasporë e dëgjojnë shumë. Edhe është non-stop, në evenimente të ndryshme sa e shikoj. Më ka Po thirrë këngëtarët keni një gocë. Për shfaq më që vinë. Diona Fona është shumë e fortë, ekstremisht e fortë, po edhe ajo problemin e ka pas që u mundu për muzikë për treg. Edhe të unë në studio i ka bilet, e kam një kongë me ta që duhesh mi qitë shumë shpejt, është e tmerrshme. Shumë e bukur është. E Diona ka zonin e ka shumë të mirë. Edhe është, ka mu bo shumë big, kështu si artiste. Ajo është, po ka mu bo shumë big, se tash edhe ka punon me mu. Edhe kur Edhe kjo punon është me një mu. arsye. A, vëde. Po jo, Po kur të vi për shembull vjen një herë një këngëtar, se po bëj sikur do të marr një intervistë, po në vërtet jam kurioze. të bëjmë muhabet pak. Po. Po të erdhi për shembull dikush që ka dëshirë, ka vullnet, po nuk ka shumë zë. Nuk Çfarë bën ti pastaj? Unë ja bëj kongën. Unë ja bëj. Çfarë? Unë nuk jam kërkush me anal ëndrat dikuj. Sa mund t'ja rregullosh zërin? Gjithçka, I can do you, 1 milion. Unë e kom bo, mund ka ardhur njeri prej Austrisë, se s'ka ditë as shqip me fol. Do më thonë, kur ka këndu ai, ka këndu si në Google që e bën shqip anglisht, edhe kur ta prek aty play, çfarë po bën që ta bën, Po, e vëden? kuptoj. That's how he talk, qështu ka folë ai. Unë djalit dajës, 3 vjeç i ka, 3 vjeçar, unë i kom bo kongë. A vëden? Do më thonë, ai nuk, ajo jeton jashtë, ka një fjalë, ka një fjalë, ka një fjalë, edhe ai het e kum ngjit krejt edhe ti nuk e vrejnë. Do më thonë, muj me bo çdo gjë. Edhe nëse nuk ki aftësi të muzikës, me punu me neve, na muzikën ta bojmë. Nuk ka shans me dalë një projekt i keq prej studios tonë. Po, ka një herë mendoj që njerëz duhen mi vrejt veten, unë nuk e di pse nuk e vrejnë veten. A janë mirë, as janë mirë. Ke njëri një perceptim për veten, a ditë këndoj. Po, bro, sa ti mundet, ti, po dhe, po, për shembull, nëse ti angon kongën, nëse ti angon kongën e filonit, që qëtu, ty s'pëlqen, duket shumë e keqe. Edhe mu s'më pëlqen, duket shumë e keqe. Ajo është punë shije, është normal, se s'mundet me kon konga keqe, po pse nuk e vrejnë ti vetë që there is something wrong, është diçka keq me qatë muzikë. Unë s'muj me ja prish, sa unë nuk muj me ja shu kërkuj. A për den, ai ka qef, po, ai ka qef më shku, unë nuk jam kërkush me ja nal. I'm gonna help you, kam me t'nimu. Po, ka njerë është ma mirë me këshyr ku je ti. Për një mas, unë shkruj muzikë 7 vjeç, 7 vjeçare më konë, kur kum shkru tekst. 9 vjeç e kum qitë kongë, kom out, 2010-shin, që bjen 2009-shin. 99 jam, 2009-shin kum qitë muzikë, 10 vjet. 9 vjet. Do më thënë, ti vetë këndon. Këndoj, po. Më këndoj ta ajo konga me ledrin. Po. Po, Unë e kum vrejt, so a bedin edhe unë ku të bëj muzikë, ku të krijoj muzikë të mia, nuk e shoh veten si konga jeme, e shoh veten si fansi jem, si fansi dikuj, dhe ku ta ndëgjoj muzikën e ndëgjoj si një fansi, jo si vetja me ja bo qefin vetit. So, e vrej unë kur një muzikë e jemja është ka sa keqe. Ose e vrej kur muzika tjetër, like, mi qën ato. Pse se vrej njerëz tjerë. E duam fort mbase. Knejna ku ti, se më pyet dikush, a kom bo një muzikë marshon. Në rrafsh nuk kom qef mi u bo, mi u thonë mirë. Kënej kur ti tregoj shka është keq, mënojnë që po kom hate, po kom inat. Pse për më vetë, Allah. Di qysh unë qysh është shoh, edhe sa kom të bëj unë go, edhe unë tash muj me thonë që i kom 10 vjet punë. Edhe kom shumë vesh, kom shumë vesh. Mërësisht vesh, do më thonë, unë përderisa punoj me komplet estradën, Po ti punoj me mendon që mund Alban Skenderaj, Alban Skenderaj është profesor, është artisti më i fortë që kum njoftu ndonjëherë, Vërtet. Edhe u fut me këndu të aja pjesa booth që i thonë, na? Edhe normal, e pata një ide. Edhe i thash, Alban, thash, a mundesh mi provu që shtu? Edhe automatikisht, e bedin, thot, jo, prit se e di unë. Po mas ne unë tha, po tha që e ke mirë ti, a bedin. So, artist shumë i madh që e pranon një ide të një 27 vjeçari. Me punu me profesionist apo me? Me profesionist, me profesionist, po qëra, përderisa janë akoma këtu, kuptohet që ata, që unë e mendoj që sot dush ti më konë më i forti në botë, duhesh me ditë me pranu këshillën. Këshillën, idenë, më falë, se nuk mund është mi pas gjithë mirë, të non-stop mirë. E di që mendoj që nga teknologjia vitet e fundit, edhe tregu muzikor, ose mënyra se si bëhet muzika, ka ndryshuar. Kështu që edhe brezi i ri, po të themi, janë shumë më të avancuar në teknik, në krijimin e. Teknik po, teknik po. Po muzika nuk ka më Që me ndru pa kur. dyshim duhet të dyja. Teknika vyn, if you work, nëse punon shpejt, ose. Eksperienca duhet do të përputhen apo bashkëpunojnë me njëra prap se tjetrën. Prap, so don shpirti, të vyn shpirtin me jam. So don me dalë sene të reja, AI, AI, whatever. Po, se kanë dalë edhe të tilla epe. Nëse nuk e ki shpirtin ti, unë nuk për vete, nuk punoj me ta. AI. Se, okej, okay, krijon një muzikë shumë fort, po s'pa ka shpirt. Këto këngët gjurmët, nuk e di këtë dëgju. Është për me AI, ose kjo Bora. Po, janë muzikë për një javë. Ajo më duket si interesant, edhe si figurë, po edhe zëri është Janë interesant. muzikë për një javë janë ato. Unë zakonisht kam qef me Lurën, kena qef me bu ma shumë muzikë të shpirtit, çfarë do zhanri më vonë, edhe nëse bën një pop, se për shembull konga ti e din, kush shoh këtu është hip hop. Po i still, nuk e di kush më tha, është që është kongë që met. A po din, unë zakonisht kam qef me bu kongë, jo që kanë me tu sos mas 3 muje. Kam qef me bu muzikë, Ka karakter mbas tekstit, mbas muzikës, mbas gjithë. Edhe zakonisht që ata nuk mund është mi boti me kurgjë tjetër përveç shpirtit. Dhe njerëzit ndjekin edhe personazhin. Normal, po still as a sound, ku të punoj me një sound, ku të punoj me një këngë, kom qef që më konë sa ma shpirtërore, çfarë do zhanri më konë, mund është hip hop, ti mund është me fol për armë, po i still mi pas një feeling që ato, a bedin edhe që ku ta ngon mas 5 vjetë, apet kom e të pëlqy. Kam një gjë që në fushën e muzikës që do kishe qef ta realizosh shpejt. A, me realizu. Po. Një mix të veçantë ose një bashkëpunim. Bashkëpunimin e kum arrit, bashkëpunimin e jetës që kum pas qef, edhe kum arrit shpejt, tash të pak më ka nxjerr problem, se kom bashkëpunim me njerëz që i kum dash prej fëmijë, i du ala. Do thonë është Ledri, Shemsi Kreshta, Lumi Bi. Edhe unë jam që të kom, të katërtit, do më thonë një djali i ri. Not famous, i pafamshëm. Jo, nuk jam konë i famshëm. Nuk jam konë, jo. Unë akoma, akoma nuk jam. Po para se me dal konga, kush o këtu? Se jemi të katërtit jemi në atë kongë. Po. I ki tre legjenda që 20 vjet janë. So, për mi bo ti një kongë veç me njonin, you need to pay. Of course. është shumë normale, një artist i ri, nëse do me bo ti kongë. Funksionon tregu. Po kështu këtë botën funksionon. Okej. Okay. Këtë botën funksionon. Unë muj me bo kongë me artistin më të famshëm në botë shtash. Kër kush nuk ma nal mu. Edhe ai do të paguar. Unë duna me jap 10 milion atij, me kënd dush bëj kongë. Më përdem. Ai, okej. Po tash ti ja, e ka, ti e ka fiton për emrit tam. Po. Unë jam Drake-u. Nuk Drake-u jam unë, ti për me bo kongë me mu, unë nuk njoh ty. Po unë ta bëj një kongë me ty nëse ti më jep mu 10 milion euro. Okej. Business është. That's how it Kështu goes. funksionon. Në këtë botën. Mundesh me bo kongë me kënd dush ti në botë. Kjo shumë e do direkt. Unë them, unë e ngatroj gjithmonë tekstin, them a e din? Ti e din? Unë them a e din? Po, Them a është ti e din? E unë e kom bo Unë e bëj si puna. pyetje, a e din? A e din ti kush është unë jam këto. E puna e pandalshme edhe më kom arrit edhe ata e kanë po normal. Ledris është e vetja konga. Po edhe kresha me lumin, nëse se kishin pa që ata në mrena meje, nuk ishin fut në kongë. Si ishin fut në kongë. Se unë jam i dyti atë në kongë. Biles tash ishim të bo llaf. Sa E veden, kisha pas qef ta, Kresha ta dhejke. dëgjoj tani, e din? Kresha dhejke, Se dhejke. Tani kur e- po që më po ta shikoja klipin tani, ta shikoja to, me totalisht Po, me sy me si tjetër. tjetër. E Kresha theke para 4 dite u takova me to. Ishin të fort. Të konë shumë kallaj ku mujt me të qitë të tretin. Edhe Lumi ka mujt me të qitë të fundit, se Lumi është i fundit. Po qaq janë rahat me mu, që a veden qysh do që ka funksionu, se qashtu u konë muzika. U nis me pi ledrit, jëm futu në i dyti, në pak ledri më ka futi të isha jo më bursë, a veden është shumë për mu. Kur u hi kresha, jëm këtu ka ledri, thash ledri, thash fshije. Heke thash pjesën tënde. Thash... U bo, tha... Ledri tha jo, kur u hi edhe lumi. Thash gjithë ledri tha bësha, heken për kongës, më isha sa too much për mu. E barve, e Too kuptoj. much është për mu. Shiko, Artisti i ri me tre legjenda, unë I know, unë ja di. Atyre ja ka dhënë dorën Po, yes. Edhe ata e din fare mirë. Po. Është po prapë është për të vlerësuar. Normal. Po, janë çuna të mirë. Shumë janë çuna të mirë. I du, respekte për tret. Jo, zemra. Ku janë? Ku? Po, i kom pagu ledrit 30.000 euro. Kreshës ja kom pagu 30.000. A din që ka këngëtar në Lumi Laman më ka thonë, Ah! Lumi më ka thonë më jap mas se ta fiton. Ah, To. me Me fajde. lumin është në bord, Po ala. te Lumi jam borxh. Jo, shpirt, Unë jo. jam Lumi. Jo. Haj, Lumi. Diku është problemi. Ish Në mi Gjakov, në Gjakov për shembull jemi një vend, jemi një vend që i dim komplet. Ledri është nga Gjakova, jo? Gjakovar është A, është në ajo? prejardhje, po vula dhe mbiemri është Vula, e pra? është mbiemri kështu që thonë është familja e parë. Ledri e Gjakovar. ka dhe unë ja kam qef edhe mamin, mamin shumë Gjeri, është shumë e mirë, Gjeri. Shumë, ka edhe ajo një emision në Kosovë, Po, di. të vite edhe Ata si familje janë shumë supportive. Unë kam dëgjuar nga shumë njerëz të stradës në Kosovë që jo ma i kanë ndihmuar shumë. Thuj, unë qa, unë vetë Florin, Dhe po la, se di. Labi më duket e ka përmendë ai. Flori ka me fjalë të Në vogla. Labi është shumë i mirë. Në Gjakov, jena një vend që, jena vend i vogël. Edhe zakonisht i dim punë të njerëzve. Po, shiko, unë tani duke u zonë, se është Se shumë të, e është po, e vogël. 20 vetë na ka. Edhe ti mundesh me gabu. Po, Gjakova ka problemin që unë ti di ty këtë punë. Unë ti di ty prej fëminish deri start, i di edhe sa pare i ki në bank, i di edhe sa pare je borxh. Edhe tash ti u çun masi e bona kongën dhe ishin qytetit tam. E ka pagu Adi ledrin e kreshën e lumi për me bo kongë. Thesha, që më Allah, thesha, bile ju, që me në gjinë ju e dini, thesha, dhe se pare në borxh unë, Allah. E di që 200.000 euro më kishin shku mu mi bo kongën me ta. Kish kushtu, 100.000 minimum të kish kushtu dhe mi bo atë kongë. Plus që... Edhe ka qenë, nuk ka qenë, është super hit. Super hit. Super hit është edhe është hitin. Ngel, ajo, ajo ka për ngel, nuk do, Yes. ajo ka për ngel. I'm proud of that, kështu shumë. Mundeni me qenë, ajo është shumë e bukur. Ti e di? Kush e këto... Kush e këto, kush e këto, o të kam qef me pa klipin. Ta shoh, du ta shoh për një, e kam pa 100 herë, po. Për një ma? Po, po. Unë madje kur uh, pash para se t'hyja këtu brenda, në diasporë, uh, kishin fillu të japin foto që unë do vite ferme dhe kishin marrë këtë këngën e kishin marrë, ti e din, kush e ma. këto. Unë e kam shumë qef. Mu ma këshin shkru... Pula. Ndi emrin. Pula, Pula, po. si ke mbiemrin ti? Në banë të lë se kom shkonjën kë. Puka. Unë, unë që që. Për një më që ti se vë, fjala Fjala- mik bëhet ik. Ik. Se ke shumë more besnik, po të miku dik. Oh. Po kush, po kush ta ka shkruar se? Po e do i tera. Do... Ah. Se di- se di kush ka marrë. Andale e kishin nxjerr, edhe ta andale. A va jo? Që ata e nejtera Po, di, atë me. po. Po ata e nejtera Po atë dhe me. më kishin thënë Marlboro, po s'është cigarja. Ndërsa më thonë. Po janë humorista, janë humorista të krypt. Atë të pak krypta, si i thonë. Po është me qenë analfabet sepse Po janë, janë, janë ata më Marlbora konë. Po, nuk ka lidhje me Marlboro. Ata, ata më konë të mirë, kishin, kishin pas në emision tjetër, jo më marrë me TikTok. E kom kuptojnë. Kështu se- Kur na gjuan. Po mirë se të gjuhën, valla. Welcome. Jo, jo ne. Hajde, edhe hajde na joni mrena t'ju. T'ju bëj pula. T'ju krijoj, t'ju t'ju kthej në pula. Puka, di më kemi emrin Puka. Qytet shqiptar më dhe. Qytet? Shqiptar. Puka. Puka, po unë e vi prej Pukës. Ah, bravo. Pa unë jo, gjyshja, stërgjyshja, I don't know. Prej ardhen e kemi prej Pukës. Shumë që vinë nga Gjakova, njoh që, ë, do më thënë, e di që kam prejardhje nga Shqipëria. Gjakova si Gjakov është e bone prej Shkodrës edhe Malësisë. Do më thonë Tropoj, e, Has, e, Qysh e ka bre, ke Bajram Corr, sorry. Se të din tu, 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 tu i mënu vendet. Ka shumë. Unë edhe, edhe humorin ua du fort. Unë alo se kom shprej, se pilojnë ka i shprejnë do tjerë. Pilot sosen pak. Unë jam shumë humorist, po tash edhe në Shqipëri është pak, pak problem me ma kuptu. Edhe nashta unë ja kum lonë vetit që ashtu edhe s'po shprejna. No, no, sa të gas një be. Hiç, Nuk po shprejna, se- Hiç, mos u hiç, mos u kufizo fare. Jo, be nuk po kupton. Kush e kupton, e kupton. Kush E kuptojnë jashtë. Zgjedha. E kuptojnë. I preferuani e zgjedha. Kuptojnë ata që të na ndjekin. Po, dhe ata, Qeshin ata me dy. ata që votojnë. Fiks. Të kë fundit për taj në ardhë. Do në fund do unë për mua sa të dush vdes. Apo a, qyshimër, Lemër. lemër, Lemër, më sëllë malipe. lek do mua lipe. Lek do malipe. A kina e shok, andaj? Në borë, jemi Jemi borë, po jemi borë. Po jemi borë. Bie bor, fjolla fjolla. Fjolla Shumë dhe budalli që është. O, gjega. Kemi qenë një një Se e vras njërë se unë, unë kam i kjo vogël 10 vjeç. Në Gjermani edhe shqiptarët e parë që unë kam jo në diasporë kanë kam jo. Jam rrit me to ka një nga Kosova. A Në ke qytetin kënaq? ku jetoj arrinin shumë nga Gjakova. Po, a? Shumë. Ku në cilin qytet apo njerë se më dukem tregove, po. Në afër është në veri lindje. Po. Düsseldorf, Düsseldorf, Bravo, Münster, po, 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 Osnabrück. po, po. Edhe i kanë qenë një grup, po burra e gratë çifte. Unë kam qenë shumë e re. Po kur e kujtoj sot, po di kur e kujtoj se ti se, se barzaletat aty në të kujton mas 5 vjetësh. Po, po, i kena, i kena të rrezikshme. Edhe çifte, kështu ishin lule dhe njëri Si hiku quhen, a muj mi hiku thonë një emrat? çift, Ja, ja. E din veta, hiku një çift. Po, muj muj mi pas djalë të hallës, e në kësën. Unë 100% i ke diçka. I lakena, te, te i lakena. Edhe hiku një çift. Edhe i thot gruaja burrit vet, thot, a ço, a çohemi më edhe ne dinim. jo, jo, i thot ky edhe edhe mshetet mas murit. jo, jo, thot, ne E pyet dhe i herë, hikën dhe i çift tjetër, po thot, hajde çohemi dhe ne t'ikim. Jo, jo. Edhe kur ndetëm vetëm dy çifte, i tha kjo burrë, hajde Tomi, jo, jo, t'i presim gjithë ikin që mos na shaj kërkush. Të më thënë ti me në të fundit dhe se po më që nga tavolina. Po, po, direkt, ai, shyqyr që shkun qëta, shyqyr që shkun qëta se këtë na bo nervoz. Në Gjakovë na për shembull krijojmë shumë shtosa që i kemi kriju për tripin e gay, po më mi thonë, po whatever. Po, po, kështu keni shumë, jo. Edhe, po, tashti unë shkoj në Prishtinë, edhe që... Kur i tregojnë për veten e vet, ajo është e bukur. Tashti unë shkoj në Prishtinë, Çohet për shembull dikush e Prishtinës ma tregon po, mu sa sot se na kena kriju vet. Shtratin të bëj. E madhe ajo. Se po ta djeg në flakë. Po që nga shumë e mirë kjo ëmbëlsia me. E provove dhe? Po më ngër briosha, gjona tonë s'po dush. Osman Aga, të lutem rrobat e mia. Shapkat, më vlla, shapkat. Kam ca shapka Star Wars, që i kisha të lidhme te valixhja, edhe e lash porosi, të lutem. S'po flas për të tjerat. Shkon ajo dhe tani perde. O, Moza, ça ke bo, Moza. Do shkrihen ato. Do kena nej... Avullon komplet ajo, tha, vaporizon. E ka dhamë sheqerin e gjë tjetër aty. Ka jetë. Ta kishe pati ça i kam hedhur groshve, ti s'i kishe hëngër. O, Moza, shto miell e shto ujë, ça ke bo ashtu. Këto janë shumë afër kërpudhave, si substancë. Janë të buta? A, është të gatume, s'i pëlqejnë fare, më pëlqejnë vetëm fresh avokado. Po ça thua ti, ajo nuk bleu nga këto se bëjnë 8.000 lekë i copë nga i Po, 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 më pëlqejnë kështu të freskëta, jo. Do boshim në guacamole me atë. Po, pra, me limon. Çik krip. Ja ku i kemi në fund fare, prit. Që kemi? Që kemi? Këto? Këtë, kuskusin. Në fund? Kemi dhe spinaqin. Spinaq? Wow, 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 wow. Kemi spinaq? Po, rikot spinaqi, po thahet. Nesër mund t'ju bëj kunguj të mbushur me speca të mbushme. Kunguj të mbushur me speca të mbushur. Po, veç e veç. Mund e mund. Ke imagjinat, ke. Iga, jam tur. Bëjmë një sallatë me spinaq, sallatë me spinaq, bëhet? Po, bëhet, shumë e mirë. Po, marinojmë një çik. Është problemi këtu, a kemi moj narden, harrova të blejmë narden. Narden, ose aceto, ose çfarë? Se nombre muy honrado. I po këto, as këto nuk jam dot neve, këto djatra këtu? E, po do ma mësosh kitarën deri sa të dalin. Po, jam dot. Ato janë ishin të mira. Ekspozitori. Fal. Morim sallatën, bëjmë këtë, hedhim ca domate, Po, jo. hapim një shegë. Ku ka shegë? Ja ku kemi. Ja kjo. Shega është e mirë. Po, është shumë. e mirë. Ta provoj ta hapim një. Vajin e ullirit e kemi. Mund ta marinojmë dhe me limon, në qoftë se sa shumë. Po. Qepë s'kemi farë. Po kemi, kemi. Nga e pas kanë hedhë. Se shoh. Shih, si ka këtu. Ta marrë këtë unë? Si hapet kjo, hapet kemi vërtet ashtu. Bravo, anash. Gjithmonë anash. Si ka për dekor, më duket. Hapi dhe? Është myk. Ta marr ndonjë tjetër ta tentoj edhe ndonjë? Mm -hmm. Derisa dali një tamam. Everything is yours, I can tell. Ta. Kjo, kjo është e dukshme, zoti i madh. Faleminderit shumë dhe babi. Po. Deri që ne. Adoleshencës, po. Që më keni nderuar. Unë e prisja kur i kisha në adoleshencë. No, really, Jo. I know what you mean. Sa i them mamit dhe babit, se rri qeshëm me ata. Janë të lezetshëm, janë. Shumë tuar kam dalë. Rri, rri, na hoqas. pra. Aq shumë tuar edhe nuk thoja, nuk e pranoja dot që isha shumë tuar, se kisha gjithë ato vite mama që që pse? lutesha. Kush ferr, ma. Ama kisha dalë Jasme, jo pa fotot e mia aty kur kam qenë. Kisha dalë kështu si çun. Kujt i ngjan më shumë? Babit. Kështu si babi, po. Po, i kam, i, jam mix të dyve. Më thënë, i kam marrë hundën e kam të babit, edhe buzët. Jo, buzëqeshjen nuk ta kem si mami, kurse pjesën këtu e kam babit, edhe smerin. Motra është si mami. Që duhet ta bëj. Vllai im. Motra me.